Përshëndet Angels dhe mirë se erdhët në vlogun e radhës, jemi në ditën e 10. Dhe fillova shumë vonë videon sot, sepse kam marrë të puna dhe jam marrë gjithë ditën me punë. Ta dini ju ora dhe një është ora 3, ka vajtë 3 dhe unë nuk kam patru kohë të hapas videon. Kemi shumë porosi, kështu që jam futur direkt punës dhe nuk kisha kohë të hapja vlogun. Tani ju këtu s'kam qa bej, shëqëri me mua. Do duroni këto ko, sepse kam shumë porosi si që thash, kështu që do presim së bashku të një porosit. Do ju qmem pak të puna dheri sa tiki në shpi. Sot ka Eli ditën e emrit. Ka Eli ditën e emrit, ka Dola ditën e emrit, ka dhe Mami Donit ditën e emrit. Pra kanë të treja fest sot. Dhe ju besoj që s'kam pas kohë t'i marrë në telefon, edhe festën e Elit e kisha harruar. Nuk kam patur kohë të pi as kafe s'kam patur kohë të pi. Thjesht dua të mbaroj këto porosit. Aty ku them hajtë se kam dhe këte, hajtë se mbarova kam dhe këte, nuk vinë dhe porosit tjera. Që zoti pun të kemi, por më ka lodh vlog, mas i këtë ratë, ju them të drejtë, më ka lodh se kam 1000 pun të tjera dhe vlog mas nërko. Duhet të blem edhe tortë për Elin. Në të pëndonim që këta blej tortën, se unë nuk kam kohë. Nuk e di kur do mblive në shpi, se të fërtet nuk e di kur do mblive në shpi. Iku dhe kjo. Këta kostum këtu po prese. Nuk e di, është përqyër, jeshtë masë këj kostum. E prisja! Pak të nuk është në ka përqyër vetë mua. Qa tjetër kemi për të përta një këtu? Jakën. Uroj ju, t'ja keni kaluar sa më bukur. Të kemi kaluar një fundjavë sa më të bukur. Ne këtu të njëjtat, pun, shpi pun. Asgjë tjetër interesante nga jeta, s'kemi. Momenti që dezit i bjen baterit, tani. Jam lodhë. Eli gëzuar emrin. Faleminderit shumë. Tani unë i solla tortë, shikoni çfarë më thot. Pse vajti harxhove lek, më thot mua, sa bleve tortë 15.000 lek, më kishe bler binje, thot. Më shumë të pëlqejnë binjet. Për zotin po. Pse të pëlqejnë kjo torta? Me çfarë është? Shokolatin. Të pëlqen ty kjo? Kjo torta s'ka më të pëlqen fare. Beto. S'ka gjë shumë e mirë. Po mirë, s'ka gjë sa të blejmë binje. A, bleva edhe këtë ta provojmë. Kishin bërë këtu embëlsirë Dubai. E ke provuar? Këtu ajo Dubai. Kudo e shof? Kudo. Mora një kërk një ditë me Dubai, këtu në Shkodër. Gjë më keqë.
A? Hajo ato 5000 lekë kot për zotin. 5000 lekë ishte krepa? 4500 për fillet bosh për transportin. Tallësh ti. Për zotin po. A ta provojmë të shofim një herë se si mund të jetë kjo, se jam shumë kurioze. Atëherë do provojmë këtë tani. Eli, do provosh ti apo ta provoj unë? Jo, atë që kam ikë te soba. Ja. Ma pa dhe me këte. Nuk e gjë. Farë. Provoj. Ja, në të da provoj. Provoj e tani. Nuk e bo ta provoj. Ja, vetëm nga njëra që ka. Nuk është e keqe. Don. Hajde pak. Nuk është e keqe. Thjesht nuk të ishte shumë e mirë. Kjo këtu do më thënë, kremi, duket si... Si shlak, si queta. Shlak queta e barda. Po. Jo në gjë wow, do më thënë, do e doja këte pak më kremoze më të mirë. Do da kemi para fysh. Por që ta merja prap nuk do ta merja. Nuk mund ta shash, ti tha Eli, skandale vë mund. Nuk është aqë keqë. Hajtë provoj një këte. Në si është? Dubai. Pëlqen? Po. Tamam, si zup. Rekim në azi. Rekim. Rekim në azi. Ku të i kësh, ku dhe? Rekim. Rekim. Ku e këti ka buqë? Ku e këti? Ku e këti? Ku? Herga, që po bënë aty, Herga? Që po bënë aty, Herga? Po që e ilin? Pri se do të shofim pas qyrë tani. Bukur! Wow! Sa duke që është kushurira ime. Edhe pak, edhe pak. Kshu, kshu. No. Do ki mami? Herga, hajtë, do ikim në burës. Do mori bebi? Qa, po qa e rëndë? Ju vërë? Jo. Qa e busi? Mam, ku jena të ikë, mam? Ku jena të ikë? Ja, të flasim prap me babi. Ku mërë? Olta, ku dhe ikë? Po do një përthoshtë të më dhe jenë dhe të më greqitësh. Qa greqie, mo, bërë? Po t'ju potesh, hajde, po gdje t'i shpim t'u një dhe kjo. Vedem se t'u prish banje e alarë. Kjeru u lire, dhe t'ilo. Se? Dhe t'ilo. Do, s'u flash, hajde. Herga, qa kje? Hajde, një, dhe. Ka da kje për s'ka t'bohë? A ja fut kërë për, disa vështi është për shkollë. Kuma? Ngresi? Pofi. Ka dhe basketbol. Dhe shto që në të është këmë të ti ka mja... Po atë ku ka qajnë më e dhe qërë, së ku dhe qërë? Së jo, së mundë në mi. Se, ka qajnë dhe më të po, që ka qajnë në mi? Të likjo që është ku ti shkon likjo direkt të një agitë. Kushtë tha njerë se të shkojmë? Po e ka seriosisht. Për zote në zvi. Po ngresi ku? Në Pire apo? Në Pire. Edhe në Pire biles. Jo, në zvi. Ti për zotën. Këtë s'pëtysi më agile? Jo, në rrime nënën. Që nënën më agile, ka se përësisht, ka marrë një punë të madhe dhe... Edhe. Se ka marrë punë të madhe. O dhe Eli ka folë për shkollë të lartë dhe tje? Jo, nuk di. Në rrëje. Se do rrje ti betë, amalit të do rrje betë. He? Në do rrje. Nuk pa, nuk pa. Po të detyrojë do vimo se që të mërë. Sa t'tale një me mu, i t'u bë video atjeti. Ja i morë? Ja i morë një që doni. A i më mërzit, ajo që kishte një jetë që donë të shkonde ta më në qafë kokën. Nuk s'ka shansë më në zviti, si më s'ka shansë. E, do të jetë ta mam grekë pas të e. Do të qojtë në basketbol atje. Të tjerë, grekë. Ska në qërë, në ata janë cringe njerë. Ata grekë janë cringe. Opa!
U mame, ti se tu për video, se vedem ti se man telefonin ashtu. Po se të rrimo, po s'ka shans. Po normal me që pas fa njës do vesh. Jo, në hun bi pashaporte. Kur të martojsh do i bisa babaj. Jo, unë që e pashaporte. Si? Edhe ta këtotitën. Marta po së bagajnë dhe një pashaporte. Ka stërvite të ordjar. Jo, ma nuk vi, nuk shkojnë, nuk shkojnë veqi. O do një bëmbajt puna dhe këshu, si thua ti, një bëmbajt puna këshu, e kontroloj do të punën unë që ndekë? Po si se kontroloj, ma? Jo, ma, po se edhe djali, do vej djali ta kontroloj. Jo, jo, ta shëpëtë, ma, jo, ma, zi, ma mirë me kontroloj. A kisë të? Ja, ta shëpëtë. Te nuk do këtë vitë, përsa, kërë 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 kërë. Pa t'je pëse? Êshtë bukur. Pësate nuk është bukur. A t'je nge se faqe më përdo. Lëhet e ty t'je su faqe dhe ke vëndën. Kite opa, edhe t'je genjë. Jo më unë shkoj të rritë e nëna, frejtë e nëna. Ku ka verë të nëna? Të nëna do t'je nëna t'jitër? O, o s'ka që fej edhe në tokën, si në ashtë rote. Pa, me pa. Ose do vesh me nëve, ose do vesh në fije. Ve, t'ash më keq. Asi. Po pra, iku mirë fjerë. Të vesh të ndimosh babën në mbërë nga ullin? Jo me mjellë delje. Ke lopë delje atje. Po dojë një patallje tani. Jorgua e vendosi do me thënë? Vendosi, po doa më ndaj një arka të mirë ta. Qa ke? Po, s'na mjellë njërë. Bas dite vetë në ty mërë në gjithë. Në s'ka shanë, po në zi. Vete me më se stalë e mi. Qa, keni bune i kamerë, ku janë kamerë? Me Angela si për të shkojnë në Greqi. Po kur patë me venos njërë, para jore. Merdi dhe mua surpriz, Angela. Urkiza me i papa, s'ke levoj. Vete me mu se stallën. Qo? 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 Ne vajtëm në Jumbo dhe pasi ikëm nga Jumboja vajtëm për një kafe te një lokal që është hapur tani dhe kishte lojra për fëmijë. Herga u kënaq. Do të rregojmë se çfarë morëm në Jumbo Eli. Unë thisë çka kemi marrë në Jumbo, Daisy. Ke marrë as shumë gjëra. Sa do kemi kohë të tregojmë gjitha. Seriozisht? Po. Mora vetëm këtu. Nuk ishte asgjë në ngjyrën që doja, vishnje. Si kërë prishin qika po jo? Jo, nuk jo prishin farë, asë gjithë tjetër së tishtë. Po, po më nga shumë? Apo që të ambush, sa më rrata? Që të ambush, nuk gjeja, asë gjeja në gjyrën që doja, vishnje. Këta në fjongë, dhe të bërë me fjongë këto. Po, ideja është tani këto, dëni! Si t'i ve onë këto tani? Qe? Unë tani këto si t'i ve. Këto? Po t'na gjithin nga to flis, fajna qenat. Po t'i vejmë kështu, Reli? Na, kështu. Kështu... Sigur e aprishin shumë bukurin. Kështu... Janë më... Në shumë matë kjo, e? Po pra... Ska gje, vendofti, të mbushet pak. U ka nevoj të vishnë, vendofti. I ka mbaruan. E vetë një gjë që më kam betur është të blej copë vishnje, të blej dhe disa topa. Një fjongë duhet këtu. E madhe. Ose të bëjmë atë fjongën e madhe. Po, po këtë kisa që një fjongë madhe. Po, po bërëm fjongën e madhe. Po. Nuk duhet këtë ka shumë së bukorinë pastaj. O, fjongë e o ato, tënë. Si duket? Shumë, duket më e plotë. Duket më e plotë? Duket më e plotë, po. Are, s'kemi dhe në rrugë tani për Athin, që t'merë një më cakë shumë. Unë si kur pashë, në to putrat atit. Ku, në Jumbos? Po. S'kishtë, farë. Me këtë në gjyrë, s'kishtë atë gjithë. Nuk ishte dhe shumë në topa si që kemi neve. Po jo, s'kishte, vishnje nuk ishte. Ma e, e disa njëri. Vesh s'ku që kishte, s'kishte vishnje. Po jo, unë i më thasht të njëta të me. Ok, shko një e sërtit që kojmë. Po shë zoti mo. Po jo,
I këti dhe në nesër një vjetë të. Qime të në shpjegojnë. Kishe në këto, i kishe në kutija atje. Kishe si këto. Kishe si këto, kishe si këto. Qubo, kishe si këto. Betoj që kishe dhe si këto. Po për zotin. O? Jo për zotin. Ti se vaqo me likë më mirë kishe marrë në këto. Tani, o... Po nuk i përgjeta o li për zotin. O sa hi në kranë e djatë. Sa hi në të porta. Po ne tani nuk i asun asolta nuk i pamë. U poni pash e isha. Dhe shpëvojtë në t'i kanë baruar gjitha, ma zite, dion. Si baruan tjetëra i raft. I ble nesër, po nuk ishte problem. Nuk i kish tek e tek. Kish... Në kuti. Kish në kuti. I këna me nesër, pra. Kish në kuti. Po, ki, u plëcua pak me këto. Edhe në ato, nukre si që kemi në edhe, po qenë si të kuqë ato, nuk qenë në... Po, këshu. Na këto dvarë që janë këshu, gjete? Si qire? Si këto këtu. Tale? Na këto. Na këto më donë. A nuk bërra me pra këtu. Kjo se ka nga një këtu. E shumë bukur po më bushi, a tani që vurëm disa që u plotësua, duket shumë ndryshe, shumë bukur. Imaginoni Po ta mbushim komplet. Brapa akoma është boshe. Brapa ta shikoni është bosh. Gati hodhëm dhe qëpari bashkë me Agilor, nëse kuptomi që po i beja video dhe u mundua të merë telefonin tim dhe ai me vrap u përfunduam si dy fëmijë të vegjël të zihemi atje mbrapa pemës të rriqë ai të rriqë. E kuptovi? Si e kuptovi ai për prankun? E kuptovi se patim e kamerë. E kuptovi? Donim t'i bënim kështu prank, gjoja sikur kemi vendosur t'i kemi edhe njërë në Greqi, jetojmë atje, por ne di shumë mirë që Angelo nuk do fare po fare t'i kemi nga Shqipëria dhe prandaj doja që ta ngacmonim pak. Si fillim e besoj pasaj direkt e kuptoj që mund t'jetë video, e kuptoj me pak fjalë që po i bëjmë prank. Hajtë, s'ka gjë. Të mendojmë në një gjë tjetër, t'i bëjmë dikujt tjetër në një gjë. Se Agjero nuk në beson me. Iku kjo ra. Kujti bëjmë në një këshu prejnë, më tonë? E? E? Kujti bëjmë në një? E ndi të tërë pa shqipje. Që bëjmë nga këtë gjera? Nëre seriosisht a kesh nuk... Nuk më beson më kushe? Yes. Tani du të mblej limuzinën, të mblej dhe salonin. Ora vajti 12 e gjys, një pacaj natës. I të atiu. Ua, dhe këto fjongo do ishin bukur do. Dhe në këshu fjongo, pak të... Kish, ati më bësh bedh. Po. Këtë të marrë në të trash. Për zote. Po, ta marrë të me vete këtë dhe në gjyru, në? Ta marrë me vete këtë zafuzon qanë që të kërkoj për ndoj një fjongë ose të copë kështu ose nga jo që është këshu pak me gjerë që është për paketi me dhuratë ashtu ose ta marrë këtë njërë me vete se në base gjenë ndoj një gjë nuk i ditë u plëcua pak e? Më duket pak me plëcë tani. Po, duket pak më e plot. Thjesht nga pas që thash është bosh. Ka pak. Tu bujë vërë. Edhe këta, veja ti të qosh, edhe këta se po kisham një bebit. Veja dhe kështu atë. Thank you.
ditë e herë. Po, normal. Ti më ke thënë se thori të kam bërë, mam, për të legjenin. E ola legjenin që e bëri një herë tash, shikë. E, na të krisha ligo? Të krina ligo, e? Do hesh make-upin tani? Më kanë varuar pa më duqë dhe në thashë, diçka arroba ku vajtë në market. Arroba, diçka, arroba, diçka. Ja që arroba. Kam bet një fundit. Shqyqur, kjo këtu që kam marrë nga 17, që është losion për të hequr make-upin. Kjo në fakt përdoret edhe para se të live tyrën. E përdor edhe pasi e kam larë. Sepse të shtuk. Shqyqoni. Qdo pa pastër ti, përveç se heq make-upin, është super, super e mirë. Më ka shpëtuar kjo, sepse zakonisht ma uj mishelar më kryonte si puçërizat vogla. Kjo është e vetëm e gjë që së më bërna sa alergji dhe më pastruan lëkur në thëllësi. Në fakt, gjitha produktet e 17 janë vegan, do shta ka të bëj kjo që nuk më kryojnë alergji. Nuk është se ka ndo një lëkur në fakt sensitive, por zakonisht sajë që përdoja këto produktet që të heqin make-upin, si kur më diqë të ftyra dhe nuk më pranon të lëkura. Dhe prandaj nuk është se përdoja, gjithmonë përdoja direkt larës dhe laja një dy herë ftyrën derisa ikte make-upi. Përgjithsesi duhet përdoren këto produkte losion për të hequr make-upin, sepse si ta hesh kjo, larës e nuk ta hesh kur. Pra, e heq me këtë, pasaj e laj ftyrën me larës, pasaj bie edhe njërë me këtë, dhe kjo ndihmon shikoni pak sype. Ska më pa mbukë. Dhe këtë produkt pasaj ndihmon që të dhe të hapi pasi kam përdor këtë se me zi e thash kur të vendos kremin hidratues për shembull ose atë kremin whitening që ju kam treguar që është për njollat, ju që keni njolla duhet me patjetër të ta provoni kremin whitening sepse ti shtuk bën mrekulli ai krem. Unë tani kam filluar dhe siç ju thash nuk është se kam bërë rregullisht sepse më shumë kam qenë e ikur, më shumë kam qenë në avion edhe në makina sesa në shtëpi. Por këto ditë kam filluar që e përdor. Sa po të mbaroj vlog masi, jam e sigurt që do futem në një rutinë më siç duhet. Që të testoj tamam siç duhet këto produkte. Pasi bëra një dush të nxehtë dhe lavë ftyrën me larësin që ju tregova të 17. Ja u tërgova larësin, apo jo, nuk ja u tërgova. Kë këtu është, bëj një screenshot nëse e doni. Është super duper i mirë. Dhe këtu kemi kremi whitening, kë është kremi që ju thash që është duk njollat. Shikoni pak sa shumë më është zbej kjo. Në fakt kam përdor edhe një serum që ju kam tërguar në vlogje tjera më përpara që kam lirë në Greqi. Por ajo bëri punën e saj sa kishte për të bërë, nuk është se po shikoja me rezultat. Tani, ju thash që këtu më kanë thënë që bën mrekulli dhe prandaj e mora. Është dhe ekonomike, nuk është aq e shtrenjtë sa ai serumi që kisha marrë të Vichys në Greqi, kështu që ja vlen. Dhe që në fillim kam parë rezultat. Vendos në mëgjes dhe në dark, mirë është ta vendos në mëgjes dhe dark, mos ta neglizhoni si unë ndonjëherë,
duke qenë se jam e mbytur me 1000 punë dhe ka shumë raste në dark, live tyrën dhe flet direkt dhe nuk vendosë asgjë, gabim, që të shofësh, që të shikosh rezultate sa më të mira, mirë është ta përdorësh mëngjes dhe darkë. Dhe në mëngjes du të përdorësh dhe kremin së përfë pasi ke përdorë këte. Ky është kremi SPF, që është dhe kjo nga se vendin me 50 SPF. Këte vendos pasi kam vendosur kremin whitening, vendos dhe atë serumin e syve, gjelin e syve. Që është kjo këtu që unë ta një harrova, prandaj ju them, bëjeni rutinën si që duhet. Unë ja u them juve, po për vete, këto kohë nuk është se bëj si që duhet, se e shikoni dhe vetë sa super ngarkuar jam. Ka vajtur a dy prap, i natës dhe... E di shumë mirë që e kam të përuar me mbëlsirat. Në vlog mas ju që e shikoni, do më thënë, se unë vazhdimisht të punë kam, por ta një thjesht më shikoni që të ditë. Por nuk mund të jetoj pa ato. Në të mpumi ndalovi, vetë të mpumi ndalovi, nuk e di, doktori, dhe prap atyre do mi kërkoj më shumë organizmi. Do hapa këtort nga kjo e jelit. Kam gren që pari, po nuk e di, më mbejt mendja tje. Kam gren dhe si në më në rollë që kështë bërë Holta. Kam gren dhe këto biskotat që ka bërë Holta në format të ndryshme. Vetëm kjo kam betur. Vetëm kjo është pizza, ka bërë dhe yje, zemra. Ate njeri unë që tha pa herë nga thoshte baby. Dhe du më dhenë me mbëlsira kam tërpruar, po së mund të rritë pa ngrenë dhe pak tortë. E ja u tërgova tortë, nuk ja u ka tërguar tortën. Një sekundë që tërgova në nga një tërgova. Në duke që ja u tërgova, po ja u tërgova arrova. Ja, kjo është torta që kam betur du më dhenë. Happy Name Day, kemi shkruar Eli për festa. Nëse jetoni në Shkodër, duhet me pa tjetër të provoni këtë tort, e gjeni të Oraldi, nuk është fare reklam, fare sponsor. Thjesht më pëlqen aq shumë, dhe pse mos të provoni dhe ju. Quhet Chocolatini kjo tort, kështu që nëse shkoni, kështu do ta kërkoni.